Teksa mbushur 3 vite nga miratimi i këtij projekti kushtetues, Xhafa e ka bërë një bilanc të zgjeruar, duke theksuar se tashmë reforma në drejtësi është një realitet i prekshëm, ku frytet e para të së cilës janë të vlerësuara pozitivisht në mjedisin shoqëror, vendas dhe ndërkombëtar. Ish kryetari i Komisionit të Posaçëm për Reformën në Sistemin e Drejtësisë, Fatmir Xhafaj, mori pjesë në prezantimin e dy volumeve të kolonës së votimeve parlamentare për reformën. Teksa mbushën 3 vite nga miratimi i këtij projekti kushtetues. Xhafaj bëri një bilanc të zgjeruar duke theksuar se tashmë reforma në drejtësi është një realitet i prekshëm, ku frytet e para të së cilës janë vlerësuara pozitivisht në mjedisin shoqëror, vendas dhe ndërkombëtar. Deputeti socialist siguron se periudha tranzitore do të kapërcehet shumë shpejt dhe se gjërat do të shkojnë në vendin e tyre, ku të gjithë do të shohin qartazi vlerat e asaj çfarë kanë ideuar dhe ndërtuar përmes vështirësive të pengesave të shumta. Ish ministri brendshëm u ndalë edhe tek kritikat e opozitës ndaj reformës në drejtësi, për të cilat argumenton se disa vijnë nga mosnjohja, disa nga xhelozia e natyra nihiliste e autorëve, por një shumicë janë në funksion të qëllimit për delegjitimimin e procesit, zbehen e vlerave dhe besueshmërinë e saj. Ndërsa drejtësia e re që po ngrem për mes kësaj reforme garanton një sistem të qëndrushëm karriere të gjyqtarëve dhe prokurorëve mbi bazën e vlerave dhe integritetit, të pandikuar dhe kushtëzuar nga politika dhe pushteti i saj. Prokuroria djeshme përfshirë ato krimeve të rënda ishte mbërthyer nga drejtues të paaftë, të korruptuar dhe shërbëtor militant politik, dhe nuk mund ketë asë gjithë të përbashkët me insionet e reja të drejtësisë penale, me SPAK dhe BKH të formuar me gjyqtar, prokuror dhe polic, të skanuar në filtrat e vettingut, të emëruar mbi një proces konkurimi pa asnjë pikë lidhje me politikën, dhe kryesorja në një monitorim të fortë ndërkombëtar nga misionet e asistencës së Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, Obdati dhe Uralusit, dhe akoma më shumë në një periudhë të paktën 2 vjeçare me mandat kushtetues, asistence, trajnimi dhe monitorimi prej tyre. Jam koshient që jetojmë një periudhë tranzitore, ku është e vështirë të kuptojnë mirë vlerat e saj çfarë po ngrem, dhe kjo është një kohë e mirë për spekulantët politik dhe kalamxhit e tyre. Por jam besim plot se shumë shpejt gjëra do të shkojnë në vendin e tyre. Do të formësohen dhe të gjithë do të shohin qartë vlerat e asaj çfarë kemi ideuar dhe ndërtuar edhe përmes vështirësive dhe pengesave të shumta. Kjo në saj të vullnetit ton politik, institucional dhe profesional për të hartuar dhe zbatuar reformën, angazhimi dhe përgjithshmërisë së njerëzve të rinj të sistemit si pjesë e institucioneve të reja të drejtësisë së re. Pa dyshim, falë dhe mbështetjes për plot përkushtim dhe pa asnjë kompromis që janë duke i dhënë këtij procesi partnerët ndërkombëtar dhe veçanërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, të cilët dje kanë qenë bashkëhartues me ne të projektit kushtetues dhe ligjor. Sot janë kontribues aktiv në ngritjen e institucioneve të reja dhe shpresoj e besoj fort edhe garantues të përgjithshmërisë dhe efikasitetit të këtyre institucioneve.